Ju mendoni që presidenti duhet të tragojë mbas si bën zgjedhje sipas modelit Çiaku, Dibrës edhe Bandës së Bashkisë Tiranës? Keni shumë gabim. Do tragojë shumë më përpara. Presidenti dhe gjithë populli i Shqipërisë. Nuk do tragojmë si populli i Kirgjistanit, se ne psuam një herë në 2017-ën, duke pritur nga tjerë që të na garantonin zgjedhje lira të ndeshme. Dakord. Do tragojmë më përpara, se jemi në mes të Europës. Edhe dim shumë mirë se çdo thot shteti së drejtës, e çdo thot zgjedhje të ndeshme të lira, dhe në qovë se dikush që ka shqetsuar pse u irritua presidenti atje, ku njerëzit goditen në prezencë të presidentit, nga një band, i kemi të identifikuar dhe personat që i kanë bërë të skeduar të gjithë, por nuk për i bëjmë publike emrat e tyre për momenti sepse janë me 10 mijëra shqiptarë të irrituar për provokime të tilla, dhe nuk duam të krijojmë incidente të tepërta, por të jeni të sigurt që nuk ka forcë që ndal presidentin e Republikës për të garantuar zgjedhjet lira të ndeshme, ajse do të jetë e gjithë mundësia.